Ky emision mbështetet nga IPCO dhe Hotel Dugagjini. Përshëndetje e shikues të Gran Kosovës. Kam harruar kur mësafiri sot më ka qenë në studio. Ndoshta edhe për faktin se është përkushtuar për komunën e tij, por jo vetëm për atë. Ka plot probleme me atë kufirit me Prosheve në Bujanovcin dhe dëshiron t'i afroj mranda Kosovës. Kështu s'paku e ka dëshirën e tij në prononcimet e tij të fundit. Por problemet me partinë e tij nuk janë të vogla. Dikur ishte pretendues për të qenë udhëhec i saj, sot sigur ka heshtur dhe nuk don që ta përmend nëse sonte nuk i rikthehet asaj që quhet tjetër lider i partisë, po themi kështu, themeluese të pluralizmit në Kosovë. Lutfi Aziri është përballë Dardan Gashit dhe Astrid Gashit. Zoti Aziri, mirë se erdhe. Ke qenë shumë i rrallë, por shumë, po themi kështu, bombastik me deklaratat tua. Në televizion, ju pash herën e fundit duke thënë gjëra interesante. Por, ajo që po du, themi sot, du të flasim kryesisht për partin dhe për zgjedhjet. Ku është LDK-ja sot, zoti Aziri, dhe a i shion hidhërimet edhe të mirat e saj në kuvend, brasy se 11 janë parti e nuk janë parti. Si e shenë nga distanca në gjithë këtë problematikë? Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për prezentimin për këtë emision, por zakonisht në debat me ju edhe në zonën bë kam qenë, kur ka qenë situata që është dashtë me fornemën LDK-s, edhe për LDK-n dhe për situatën politike, por sonte në fakt aja që e lidhë interesin matë malë ka të bojë që LDK-ja sot në qeverisje. Është në qeverisje aty ku ka pas pretendime dhe aspirat që prej themelimit të saj, përveç misionit politik edhe rrugtimit politik të malë që e ka pas para luftës, mandej ridefinimi, ristrukturimi dhe një loj profilizimi politik pas luftës. Me gjithë këtë kërcnim serios politik që e ka përcjellë qeverisjen për ditës parë, që është themelu si pasoj e reagimit opozitar. Reagim opozitar jashtë zakonisht i ashpër, i konstruktum, i organizum, me protesta jashtë zakonisht dhunshme, me kërkesa të artikulume politike, që qeverin e ka tërhecë zvar drejt një agjende të opozitës në vend që t'i ipet një loj mundësie që të punon në agendën e mbrëmshme, në agendën për çka o shprit LDK-ja me dhonë përgjigje në shumë probleme që përfshin problemet ekonomike, problemet sociale dhe problemet që Kosova ballafaqohet të realisht se sa me disa probleme që u bon kauz në Kosovë, u titrun si problemi kryesori Kosovës, si që është teritori. Kjo është njëra për arsyeve që unë edhe në misionin e klanë Kosovës e kam përmenë që probleme me Serbinë është politik, natyresh, po është teritorial, mbi gjitha. Serbia ka pas aspirata teritoriale, gjithmonë historikisht e ka sulmu teritorin e Kosovës, për teritorit Kosovës ka bo pas 13 nek, disa her historikisht edhe në 98-ën. Praktikisht, kur gjojë e rejtë ka ndodhë, përveç që e ka aspiru teritor, pas të retnik, dhe përmizit problemet me Serbin, apo mi normalizu, apo mi pajtu, si që përdojtë presidenti tash, përfundimisht me iniciativin e ti djeshme, është që do të me zhjetë problemin e teritorit. Do të me zhjetë këj problemin e teritorit. Që nënkupton qka? Që nënkupton që Kosova Vjenës në parimin e 1974-ës definitivisht është lekur e ngusht për neve, sepse ka me një pjesë e teritorit po zgjidh, ka me drejtat e shqiptarëve në Preshevë, në Bujanovës pa u zgjidh. Edhe Medvegja, natyresht, si teritor, për kundër që Medvegja ka pësu fatin ma të keqë, sepse ka një shpërngulje ma agresive të shqiptarët Medvegja, se që ka ndodhë në Preshevë, në Bujanovës. Bujanovës në Preshevë kënë shpërngulje ma spontane, ma të kadalshme,
ma të tërfore, realisht, edhe pse ata nuk mund të dallohen këtë farë zhvillimi politik. Atëherë le ta gjejmë një rrugë e cila e zgjidh problemin. Serbia ka natyrisht aspirata më të mëdha në territor, siç po thotë kryeministri serb, na shohim këtë Kosovën pjesë Serbisë, nuk është vetëm një pjesë të Kosovës, por de facto gjendja është këtë ndryshe dhe besoj që zhvillimet që po ndodhin kohëve të fundit kanë më çu drejt një zgjidhje të problemit. Një pyetje konkret. Po ti ishe kryeministër, a do të ishe kësaj bete? Unë kam gjeni tharë në Vjenë, misioni i Shengerit në tre mujtë e fundit, para mbyllës së statusit, ka qenë mision me pyetje shumë qartë, sidomos nga Evropianët, që nëse liderët e Kosovës, grupi i unitetit, ka qenë në atë kohë i gatshëm me bisedu për zgjerimin e çështjes së zgjidhjes problemit Kosovës, që ka përfshirë shqiptarët e Preshevës, e të Bëjanovës, të Medvegjes, ata kanë qenë gatshëm me bisedu. Fakto që Amerikanët me prefacimin e tyre në Vjenë kanë qenë rezistus, mos me qelë tema, edhe çështje që e zhagisin zgjidhjen e statusit të Kosovës. Dhe frika në ato ka qenë të mos lejohet zhagitja në përmbyllet statusit, sepse Serbia është trajtu si delegacion i cili nuk është interesum me mbyllë çështjen e statusit, po është interesum me zhagit. Edhe një gjë, zoti Azili. Që ne një shansë kemë, një shansë... Alo, supërgjegja e kështë e hopë, si kryeministë... Definitivisht, që është që du të mu zhjilë. A po në neve që dhe një pytje, po me gjitha të... Serbia nuk është e gatshme me pranu Kosovën me ndryshim, për thotë bashkohen me Shqipnin. Kjo është e vërtet, që ata mund janë të gatshëm të japin Preshevën, në Bujanovcin, Medvegjen, deri të autostrada, të marin ato tri komunat veriu, por me gjitha të nuk janë të gatshëm të pranojnë Kosovës. Nuk ka qenë umbja Serbisë në bisedimet Vjenës, sepse Serbia ka me platformë të preventimit shtetit dytë shqiptarëve në Balkanë. Nuk ka orë me ndjerë diçka nga ajo që quhet e humbën luftë, po ka orë me platformën preventives, me preventu me çdo kush krimin e shtetit dytë shqiptar. Ata vazhdime që kanë thonë, nuk mundën me qenë dy shtete shqipëforce në Evropë, nuk janë realiste, janë pa qëndrushme, janë kërcënuese për regionin. Praktikisht kjo është doktrinë edhe sotshme, edhe ky kryeministri në Serbi, spaku në konsumin e mbrëmshëm, e ka platformën e njëj. Dhe ata janë të interesu me... E qartë, e di, pyetja ime e shkurt, nëse do të shkonit në zgjedhje, ju a do të hyshit me këtë platformë për të garuar në zgjedhje? Jo, po të dheqit LDK-n në zgjedhje, a do të hyshit me këtë platformë zgjedhje? Njëra nga tema domos dëshmëresh po, por jo prioritet kryesor. Astrid, në datë. Në ndërrit me si të bytja, se qëndrimi kryeministrit Mustafa është komplet i kundërt me në kryetarit LDK-s Lutfi Aziri. Definitivisht, qëndrimi politik i Kosovës, i udhëzve të Kosovës sot, edhe kryeministrit do që të mos preket parimi i vitit 1974. Do më praktikisht, këtë qëndrim është prej ditës shpallës pavarësisë, dhe sot është i pandryshushum. Kushdo që ka qenë pozita politike të prefacimit më të nëllë qëtetit, e ka qëndrimin e një të artikulum edhe të bashkum. Kjo është realitet. Une nuk e shty këtë si agent politike ekskluzive të LDK-s, edhe rezolutën kërë kam sponsorun Kuvend Republikës për zhjithën e problemet shqiptarëve atje, edhe angazhimin politikë që e kam me përfaqësues politikë atje, edhe me qytetarët, e kam kuptimin bukfalë që herat avonë kjo problem duhet mu zhjithë me Serbinë, sepse edhe aja Kosovë e vogël që kam jetë atje, Kosovë, nuk besoj që ka asë një arsye, asë kryeministja e prezidenti me pasë farë mërzijin këtë qështje, e qëla kërkon zgjidhje. Nuk ka parim të ndrimit teritoreve, realisht është njëri përshkrimi kufirit në mes Serbisë e Kosovës, sepse në 1954, 56, në reformën administrative, Kosovës ju nëmorë katuna tona shqiptare, të përfshijë dhe Preshevën, edhe Bujanovës në që vendbanimet vogla, mas luftës ditë botnore, edhe bashkë kanë gjitë fshatra sërbe
Leposavicit edhe Xhumi Potokut, sepse Mitrovica ka qenë, veçanë ka qenë Mitrovica. Kisë fjallën për vitin 1952-54. Po, 52-54 dhe 56, kërë është zbatu reforma në atë. Do më dhoni falloj demarkacioni me Serbinë, për i bjenë ma shumë se ri, se ndryshimi. Dhe vekë, në kone demarkimit kufirit, mundët më zhjetë të probleme, sepse atëherë është dhe koha ideale për me, në proces pacore, kënë fjallën në marveshë, në marveshë drejt për drejt, sepse nuk e lejan badinteri, nuk e lejan ndryshimin e kufire në ishë Jugoslavia, apo shtetet që ka ndonë nga ishë Jugoslavia, dhe nuk i pranon rezultatet e dhunshme të ndrimit kufive, përveç rezultateve apo dialogut pacore një, se e tin ka ndodhë në dëmë kurrizit Kosovës, që nuk do të marru, marvesha Milošević-Gligorov është bo pas luftës Kosovë, dhe është bërë në dëmë të teritorit të Kosovës, kur është nënshkru aja marveshe, edhe aja marveshe është ratifiku në OKB. Hastet. Okej, po, dhëmë një mendim për që tim, që po mendoj që është, këtë cishë do më thonë, riski madhë edhe ide, këtë cishë dhe gabume në këtë moment me folë për shkëmbim teritorë, për shkak se kërkush nuk e ka në gjendë këtë punë, edhe që ka rezikojmë ne, realisht nga kjo ide, është që të përfundojmë me një shkëputje të një pjesët Kosovës dhe rjutë nga Kosova, më shumë se që të kemi një farë ri regullim të hartave në këtë mënyrë. Pra mënoj që është ide, jo veqë e parakoshme, po ka pak edhe një farë aventurizmi politik. Po thotë që në Vjenë i kanë biseduk, e kanë hapë. Po mirë dhe thotë në Vjenë, mundu më këthyre 10 vjetë për masë edhe një 10 për para edhe me po. Se se kam bo atëherë, në qofë se pra, pas ka qeni mund shmë në bo. Dhe në anën tjetër, në këtë kitë punë, Zotë Aziri duke është kështu që e ke vetëm një aleat, ajo është Recep Çosja, ndërkohë që kryeministrit, në fakt që unë që jetë të përkroj ide të Dobrica Cesiqit. Aja ke matë vetën kështu kur kepë këtë ide që mos me konë vetëm një farë atrakcioni politikë, po me marë parasysh që këtë kësen, nëse janë iso me folë shumë, në Kosovë mundë të nësjelë rëzikësit e sa të smunë në mi imaginu. Unë mund të amirë kuptoj këtë frigen, sepse në gjdo herë kur përmenën teritorit, edhe ndryshimi teritoreve është kërstim për luft. Sidomos në Balkan, ne ku jetojmë të. Nuk ka të boj kjo me kundjët e tërpos, ka të boj në dialog politik, në kohën kur bo demarkimi kufirit me Serbinë, ose kur do duj më bo, sa ma shpejt më bo është ma mirë, edhe kur regulot mirë, paqësore regulot që është e kufirit dhe njoja reciproke. Nuk humë Kosova, nuk mundet më spako të regu ko viteve të fundit, e katave të fundit që Kosova humë teritor edhe humë drejta nëse negocion me Serbinë, nësë një situatë. De facto gjendja në verit Kosovës është në disfavor të një zgjidhje eventuale sëqme, sepse fakti i krym atje është që strukturat paralele janë fëqishme, por... Pra ju pëthoni që në qëfë që gjendja në veri është në disfavor, pra ju pëthoni që 7 vite të pakten, 7 vite negociata me Serbin, 7 vite përpjeket qeverisë Kosovës edhe kësajt fundit për me integru veri unë Kosovë, nuk po kanë rezultat. Dhe me thënë, ne 7 vite jemi shëtit në Bruxelles këtë. Nuk ka të bëjë dialogu me dialogu i Bruxellit. Jo, definitivisht nuk është përmisu. Dhe veri është pasro dhe afer Kosovës. Definitivisht ka simptomat përmisimit gjendjes, por de facto gjendja mbetet e pandryshushme për deri sa nuk zgjidhet problemi i teritorit dhe kufirit me Serbinë. Ata këtë lojen e matës dhe të miut kanë me pas gjithmonë në tavullin për deri sa nuk zgjidhet këtë problemi kërësor që është mes neve dhe tyre, është teritori. Nuk ka të bëjë asë me pajtim, nuk ka të bëjë asë me normalizim, nuk ka të bëjë me asë gjotë tjetër, ka të bëjë me zhjithën e problemit të teritorive. Na edhim që aspiratat ata i kanë me ndërtu koridore sërbë në Kosovë, me bëjë lidhje mes shatrave, komunave, lidhje mes teritorit kishave, teritorit komunave, me sakatu Kosovë, me dhe funksionalizu Kosovë në deri në atë pikë që me bëjë shtetë dështumë, për këtë qashtë e tyra, ata gjithmonë e kam pasë. Kosova nuk hënë me handicap në bisedime me Serbinë, nësë një situatë. Kosova hënë me një përparësi, sepse... Pa mund të sënë funksionalizimin e shtetit Kosovës, pa ka shumë përthu. Definitivisht, bëhatja asaj pjeset, fshatrave, të Leposavicit, Xhumi Potokut, edhe atyre sërve që nuk janë integru, definitivisht, e pa mund të sënë gjithë zgjidhet problemet në rrashtë Kosovës. Mirë, po, a një të gatë që me adresu, do më thonë, dështimin institucionëve të Kosovë me faktin që është në integru. Juve opozita në anën tjetër ju akuzën që sa ko për atë projekt në decentralizimit. Gjera tila, tash po thoni që asë gjën nga këto në fakt nuk po funksionojnë.
dhe që ne duhet të heqim dorë nga një pjesë e territorit tonë, pa ditë se çfarë mund të marrim apo jo. Decentralizimi është i vetmi mjetë që i ka dhonë zgjidhje problemet pakitave në nivel lokal. Ka dhonë zgjidhje praktike, edhe ka zgjidhje probleme. Ju sa po thatë që nuk është funksional pjesen, sa duhet. Pjesën matë modhe të Kosovës funksionan. Në veri, komuna është me lupë, por endo nuk është finalizu procesin e decentralizimit Mitrovica. Mos arrojmë se Mitrovica në procesin e decentralizimit është një qytet me dy komuna, nuk kanë themelu, ende strukturat e qytetit, ende lesh nuk kemi për këtë qashtje. Praktikisht, decentralizimi ka me të pashpallës pavarësis, nuk ka ndodhë asë rishikimi funksionali decentralizimit, nuk ka ndodhë asë rishikimi rezultateve dhe i dështimeve të i procesi, nuk ka ndodhë asë ligji për Prishtinën, asë ligji për Mitrovicën, edhe ligje tjera që është dosh me gjeneru nga ky proces. Praktikisht, ne nëse flasim për atë pjesë që është implementu, aja ka dosh sukseshëm, sepse e ka rritën me integru dhe me siguru integrimin e sërve në nivel lokal. Për atë që është. Për se ka integru, s'ka rritë asë gjëtë bënë veri, sa po e thatë që në veri nuk ka pas asë një sukses. Ne po sa vici si komunë është të themelu me shumë vite mare. A ka pas, apo s'ka pas sukses, zotë Jaziri? Definitivisht, për veri mund të quatë pjesë e sukses shumë. Okej, atë kalujem temë tjetër. Për pjesën jugore të Kosovës është 100% një sukses. A më kalujem temë tjetër. Mirë. Se po mendoj që është tjerën këtë temë. Po, unë mendoj që në përgjigjet e para e ka shtjerë, decentralizimi ishte një pjesë cilën nuk i takon të veriut, po okej. Po, mirë, po... Okej, kalujem një pikë tjetër. Cilën? Nuk e di nëse Zotë Jaziri, ose edhe LDK-a e she se qeveria atyre, qeveria që vëllheqin ata për herë të parë është drejtë të rënjës. Nëse e shohëm qëfar ka vepru, qëfar veprime shka një aftë e fundit, e shohëm që ndër rralë që e bënë, për dhe kemë lidhë një këshën drejtus javën të kalumë, javën e kalume. Në shumice e në diskutimeve në këshën drejtus të PDK-s kërkohet shkos në zgjedhje. Nëse në dëgjojmë sëtë, ku vendin e Kosovës, ne kemi pas kritika të jarë zakonshme të azëm dhe i ministrit të LDK-s, shëndecis, që është i LDK-s, që në fakt thuhet se ka qenë një për njerëzve të cënd, e kam shtetë zoti Aziri të hyja tje, pastaj edhe për qështën e ushtrisë... Kritika po fundi për PDK-s. Për PDK-s, për PDK-s, gjithashtu, kemi pas deklarimit që edhe për qështën e ushtrisë duhet ta rëzojmë qeverin, të marojmë një qeveri të rejtë që duhet ta bënd të ushtrinë, pro në tërë kitë farmesi që është ju bo, apo e vrejnë LDK, që partneri i koalicionit, i soj, në fakt, po e qënë edhe LDK-n, po e qënë vendin të zgjedhë dhe po e rëzën LDK-n nga pushteti. Unë vetë të më përri konfirmoj edhe një qështje që nuk mundet asë ku është me rëzu institucionet qeverisë në Kosovë një anëshëm dhe asë ma pak pa marveshën dhe pajtimin e LDK-s. Me qëfar për qëfar marveshën? Edhe në raport, edhe raport ku LDK-ja ka qenë në pozitë, përshka këtë rullit saj, edhe raport ku LDK-ja në qeverisje. Definitivisht, ka zona edhe në LDK, ka pa zona edhe në LDK, kundër koalicionin me PDK-n, deputet edhe struktura dhe përfaqësues politik, edhe i arsyetojnë, edhe arsyetojnë njëjtën mënyrë që shkanë mujtë me arsyetu disa nga zonat që mund t'i ndalen nga mbledhja e këshillit drejtues të PDK-s. Ka skenare, ka opcione dalëse që individ në strukturat e tyre politike mund t'i shojnë si ma mirë. Por kjo marveshje politike, asaj qeverisës që unë e kom qytë telefantve, ka të bojnë me opcionin e qeverisës programore. Në qëllën një mpajtu në atë ko dhe qëllën një mpajtu me i realizu bashkaresht LDK-ja, PDK-ja dhe partner tjerë që eventualisht mund t'a mështesin. Ju po fjesë një për qeverisje programore. Ne po shojmë qeverisje në daljës të posteve, më shumë se qeverisje programore. Me lenit vështë të kujtoj dy raset e fundit. Ju e morët, ju datë postet publike duke e marë shefin e drejtojnë e doganave, ndërsa PDK-s jalat shefin e AKI-s. Pra ju po flisni për program, a në fakt që apëndonë qeveri, fakt që apëndonë qeveri është darje posteve dhe kjo kur të shikosh është e ashtiqme. Qëfar qeverisje jeni ka flisni këtu se ne s'poshojmë qeverisje për ndamit posteve? Qeverisje programore në varsishtë se si dëshërojmë i ledzu. Po e ledzojmë sak zotë Jaziri. Ne po ledzojmë sak zotë Jaziri. Dardan, programit qeverisje qëli është miratu në kuvend, është paracin kuvend, këj kabinet qeverisjes e ka një agent qeverisje, për kundër vështërsive që e thashë fillim, vështërsive që është balafashu, nuk ka ndodhë mas luftës me pas me fillu mandat qeveria me një agresivitet
edhe me njësën edhe atak opozitar, me ndërtu edhe ka uza. Kjo shumë normale. Jo, se fajsoj, por... Po opozita është pjesë e pushtetit. Bile opozita, ja kanë ndihmu qeverisë, tu janë kshef morët me tema tjera. Nas një mënyrë, nuk përjetohen, sepse nëse duhet me listu. Unë jam njëre për atërën që besoj që për punë të kryme nuk flitet asë një herë, asë nuk votot për ato punë bile. Qeverisja duhet me kry pjesën e vetë angazhime që kam program, për punë që janë sfiduse sot. Nëse është tema kryesore, demarkimi kufirit në molin e zisë sot, ose dialogu i Brukselit... Se i kini thonë ekonomie, farë qeveri ekonomisë, përshka këtë profesor Mustafës, po ku, për shambull, nëse merem me investimet huja, asë një vit prej pas luftës, nuk ka pas investime ma pak drejt për drejt atë huja në Kosovë, se në qeverisën e Mustafës. Po vetëm dje, prej Stambolet, në një panajrë ndërkomtarë të ndërmarëtsisë, që më borën pjesë shumë shtete, Kosova dhe qeveria saj kualifikohet se qeverica ma mirë për krimin e të bomit biznes. Zoti Hazire, ne mund... Edhe shumë raporte tjera, edhe shumë raporte dhejna dalin... Zoti Hazire, serëzisht... Nëse këtë vit ka qenë... Nuk është serioze mi përmend... Kanë qenë ma pak investimet, vitin e kalume kanë qenë... Nuk është serioze mi përmend rezultate, atje një farë kongresit të investitorve e në gjujtë që a dhënë një dekorat, një ministrit Kosovës, do sa zdi ma zë. Qëfa, shohim një në realitet, Zoti Hazire, është që këtu nuk kemi të bëjmë me kurfar engjë është në qeverisje, po shohim që kemi të bëjmë një qeverije që lanë fakt ka performansë dëpt. Të ju njësë pej faktit që kemi rrëret investime të huja, investime të huja, vitin 2016 kanë qenë dërë më tullëta në 10 vitet e fundit. Po s'pe që s'pikën për loj presje. Po kuptan. Tani kemi një rritje ekonomike e qëla është pak përnalë që një vjetë më herët, po është tërsisht e vogël nga ato që në pritë dhe që ka primtu qeverisja. Në anën tjetër, po duma u këthy prap të kjo puna, të bordet dhe programet. Ju, dhe bashkë me partnerin qeveritarë, keni thirë një agjensi britanike për të bërë zgjedhjen, me qëllim që të bërë një zgjedhjen, depolitizimin bordet, ndërsa gjënë e parë që keni bërë, keni politizu bordet. Pra... Vështë një problem të zgjedhja e drejtorit doganave, ka një shkelje kushtetuse, besoj... Po, ka shkelje kushtetuse, është do marveshje politike që bënë ndarjen e bordeve, sepse me legjë, me kushtetus, ato jënë borde depolitizume. Pozitët depolitizume. Kjo është diska tjetër. Ta është në anën tjetër, një pashtu shohim, që fa shohim sot, zoti? Ja, vështë e letë përgjigje të që kjo. Po, përgjigje se kam dhe një përqit. Ja, ta është nuk pedik, ta është krasimet me qeverisët Mustafa 2015-2016 për bënin disfavor të kësaj qeverisje. Shpibojmë ne, janë rezultate reale të parametrë. Edhe vitin 2015, sa Mustafa ka qenë kryeministët, nëse i bon krahasimet e investimeve drejt për drejta. A e trajtoni me seriozitet se gazi Lotsjelc i frigon investitorët marë qëto me investu? Jo, se është serioze. Është punë që qeverinë, është punë, vetëm i tregojë që të investitorë kanë banë në Kosovë, shumë e sakë. Qëllë investitorë vjenë në një ambient, jo stabil, ku kërsnot parlamenti i vendit, ku kërsnot demokracia i vendit, ku... Vëtëm një shemë, zotë i Hazire, në ebë një qëllë investitor serios, as një investitor serios nuk shkon me bo biznes në një vend ku shef skena tila. Zotë i Hazire, kjo është... Kjo qeverise i ka pos ndorë dy projekte serioset sa të kanë dështu dhe nuk kanë dështu përshka gazit. Është projekti Brezovicës që ka dështu, po s'ka të bëjmë me gazin Lësjes, dhe është projekti të tërë që është prak dështimit Kosova B. Prap kjo s'ka të bëjmë me gazin Lësjes. Kosova e re, ja ka ndru jamni, po Kosova C ose e re, se B është. Dhe prap në aflisni për një gaz, ju mund të bëni kësi analizash politike, për problemi është që ne si qytetarë, po e shohim që asë për biznesin, asë për qytetarët, nuk ka rezultate efektive, dhe unë pres nga ju që tjeni pak kritik dhe kësa qeverie, më shumë se që ta... Jo, definitivisht, unë mund të jemë kritik për atë pjesë të angazhimeve që kanë mund të realizohet, e nuk e në realizu, nërsa për një pjesë që në realizu, do të me listu angazhimet që realisë qeverisja i ka realizu, edhe që ka kryu ambient që ndrushëm për zhvillim ekonomik, që ka bo letësime, që ka bo dy pako fiskale, që ka bo amnesti fiskale, të cilat nuk i kanë dimu biznesin. Rritja të vëshës nuk i kanë dimu biznesin, zoti Hazire. Shkallëzimi të vëshës.
krimi, amnestia fiskale, edhe shumë veprime konkrete krijon ambient për më zhvillu këtë vend, nuk krijon vështërsi. Ne asnjë investitor, në asnjë mënyrë, në asnjë rrethon, nuk e kemi friksuar që ka qenë këtu, edhe tash ai pas ka ikë. Ne po punojmë, nëse kontrata e Brezovicës ka dështu konsorciumi, që ne e kemi marrë si pjesë procesit. Kjo është me legjë rregullume, organizohet procesi i ri ofertues për konsorciumin e ri. Nëse e di, Kosova rejon proces në shkrimit të marrëveshjes. Ose të nëshkrimit marveshës, ose të nëshkrimit marveshës. Ideja ishte që Gazi... Nuk kemi dështem, ne presim në nëshkrimit marveshës. Gazi opozitës ku vend nuk e ka pengu qeverin që bëtë bëjë zhvillimin ekonomik të vendit. Kjo ishte pojenta. Dhe jo pse po të reqem bëjë zhvillimin ekonomik të vendit. Se atë qeverin nuk të kalojnë. Nëse një gazetë si Wall Street Journal dje e shkruun, që është njëra për dy skeneve më të këqija në botë, që kanë dollë vitin e kalumë në një parlament, një shtetit, e dyta është Gazi i Kosovës, ata ne mund themi që krejton regull kjo, na mund ta legjitimojmë opozitën tonë, me thonë, opozita e ka zhjetë një metode ekstreme, e ka bo. Në bit kërkën që Gazi dhe cilë që ka friksu investitorë. Ne thamë, qëllim investitorë kanë pas me ardhë dhe sot jenë friksu. Dhe ne mund t'in gjejmë, jo vetëm këtë qeverisja, dhe jetra investitorë dhe përshojmë edhe këtë akuza, të sot janë friksu, as nga opozita, as nga as kusht tjetër, po nga pushtetarët që ju kanë kërku hise. Po të dalim këtë punë, do shta. Ja, mirë, pushtetarët kërkojnë gjitha në dejtë. Ku me bo, po në gjithë botën kërkojnë pushtetarët, po problemi a funksionon ligji dhe gjyqet. Po natyresht, që kërkojnë, po është ndalu, nuk punë është me shpëtu. Do me thonë, rrethin bjullë. Po supozojmë, zoti Aziri, po për njëse me i datë, kështu që është ka furet në kretë Kosovën, që ne kemi pas gjithë, dikun, potencialisht, ka muaj, maj, fillimi i qëshorit, për dëkë, në fakt, decidivisht ka kërku që të ketë zgjedhje para verës. Dhe po supozojmë që në bon këto zgjedhje, që këj kalendar i zëdhur bëhet i ri. Atëherë, ty tja vjem është, që shko me dalje dhe këng këto zgjedhje? Dhe këtu i kom dy në mpytje, në fakt. Nëse ketë zgjedhje të kalume, PDK ka pas agendë, LDK, e ka pas agendën kryesore kundër PDK-s, ka pas agendën kryesore kundër Shikut, e ka pas premtimin publik të shprehun nga të gjithë që kur nuk do të hynë me PDK-në. Dhe nëse ketë këtë e ka bë LDK, dhe në një moment ka vendos të hynë e qeverisje me PDK-në, kjo i bjenë që ata në një farforme e kanë tratu elektoratin e vetë. Në këtë rëthonë, për le, që të ku përfundove me pytje? Për pytja, që do mi thonë këti o elektorati, që se e ka tratu LDK nëse shkojmë zgjedhje. Dhe e dyta, atën, është... Da, le të përgjigjet në qitë pytje. Po, në shko problem. Jo, nuk e di, unë besoj edhe jam vazhdimisht të mendu se si ne jemi të jetu në një vend edhe veçati ju që i njef një strukturën politike edhe angazhimi politik edhe ende nuk i njef një partit politike se si funksionojnë në fakt, jo se si kem qefna me funksionu, po se si funksionojnë. Gjithmonë është me ndoj qdo rëthonë politike, është thonë që LDK-ja masën e zgjedhjeve nuk ka kauz, nuk ka me qka del, edhe unë e faktoj me qdo periud kohore, mërë ma një periud kohore të caktume, thujnë qdo zgjedhje, qëla ka qenë raporti LDK-s në kargjime për PDK-n, edhe si ka arrit me do në zgjedhje në 2004. Po si mund t'ju besojnë më matë raport, tash pas ju keni hi. Edhe në 2000, ndëgjo, edhe në 98 neve në ka onë që kënë shka medalje, ose lukë Kosovë. Në 98 në diska tjetër ka qenë zotë jazë. Jo, njëjt ka qenë. Ama ka qenë diska tjetër. Njëjt vishë televizionës këna posë me debatu. Ka qenë diska tjetër. Njëjt, ndëgjo, kërsnimi ka qenë qëfar do t'i thoni elektoratit ju të cëjtë e keni tratu, duke i thonë se s'him me PDK-në, po shkojmë, keni shkumë të. Qëfar keni me thonë antarësis, kërë keni pranu ne i Bajram Recepin, kërë i ministrën? Ne në donë 2004, i këna fitu gjenë. Ka qenë rrugova gjallë, ju se keni ato. Ta është fakt që rrugova ka qenë gjallë dhe ka bo kompromise edhe negociata politike, ku LDK-në ka përfacu në institucione marveshe politike të kohës. Por ne e mi dalë në gjithë dhe me Fatmir Sejdiun, e mi dalë ta në gjithë dhe me Isa Mustafën. Të dhe dyja të keni humë, nga koha kërës keni kursës të rëgova, edhe me Fatmir Sejdiun, edhe me Isa Mustafën keni humë. Definitivisht, ne me antarësin tonë nuk komunikojmë këtë sen që ju për imë
punën. Ne me antarësin tonë komunikojmë në mënyrë këtë tjetër. Ne me antarësin tonë dalim, bojmë, rekapitulim çka kemi mërri edhe ku synojmë shku. Tjetër çka janë sloganat politike, tjetër çka. Po ne në antarësin tonë prej sotit, për zgjedhjet lokale, prej tash. Ne nuk kemi kalendar për maj, ne nuk po përgatitemi për maj. Po ta supozojmë. Po ta supozojmë çdo situatë. Kur do të janë zgjedhje këto pyetje, kjo pyetje është aktuale. Ne me antarësinë tonë ne komunikojmë ke ndryshe. Pra do të flesni me antarësinë juaj për këtë çështje hiç. Definitivisht ne me antarësinë do të tentoni të bindni, do të tentoni të bindni çka tra ti. Jo, edhe kemi arsye tu, kur e kemi bë koalicionin, ne nuk kemi nevojë në zgjedhje me shku me fol tash shumë pse kemi bë koalicionin, ne kemi nevojë me kallëzu çka kemi bë. Po nëse 4 vite dash. Nëse prishet qeveria, nëse prishet qeveria, ju e keni arsye tu me faktin që do nimi marr qeveri. Me pas qeverin, nëse prishet qeveria, nëse PDK. Qeveria ka 3 vjet. Baton 4 i ka qeveria me mandat. Nëse prishet para 4 vjet. Qeveria 4 vjet se ka marrë. Me 4 për 4 e kanë marrë, për 4 e kanë marrë. Vetëm. Po se çdo herë i ka rrezu. Cila është qeveria që ka 2004 2007. Mira, kthehemi te pika, pro, sa herë ka dorë. Po fa 4 vjet, me mandat plot. Të dy ato qeveri më herë, nëse shkojmë pikë kësaj, në për këtë logjik të dy ato qeveri ka rrezu PDK. Ta ma bën. Të dy ato rrezu me emocione, njëon e ka përkallë LDK. Çka nëse ofse vin? Në një pikë, kur Zoti Aziri thot, letërat e jonë do të më na fol këtë tradhtin që ja kena bë. Për fakt, veç Bardan të përfundoi bre. Një dy pse po të mujmë ja bujnë, një që ka bën fatmirësi diu, të ndron kryetarin e partisë dhe s'ka nevojë për kërku falë mujt. Po kjo pyetja ta më thon, a mundet edhe kjo është e dyta, a mundet me shku LDK në zgjedhje me të njëjtin kryetar? Apo jo? Ti tash je tamam. Po ju ta mund po spëleni se ju vish po ndërhyni po më. As ka nuk ndërhyni kush. Dardan te bile mos ndërhyni sa. Jo, jo, as ka ndërhyr kush. Çdo zgjedhje. Çdo zgjedhje në Kosovë, përveç zgjedhjeve LDK-AK, qeverisës LDK-AK 2004, e cila ka një fuqinë 8 janar 2005 deri me 17 nëntor 2007, që ka kryer mandatin e plot sipas detyrës dhe sipas kornizës në atë kushtetuese, qeveria tjera nuk kanë arritur me përfundim mandatin deri në fund. Edhe pse ka qenë qeveria e Bajram Recepit e ka mbyllë një proces, por si till. Po dy javë ka rrezu PDK, dy qeveri të fundit ka rrezu PDK. Nëse edhe një herë urdhëzon PDK. Ja ka rrezu fatmirësi diu. Në fakt prezidenti me aktin e dorëheqjes është të dy atë emocione. Të dy atë emocione që ngrit. Nëse edhe një herë urdhëzon PDK dhe vazhdoni me kryetarin e njëjtë. Ne ka të nxjerrë PDK. Fatmirësi sa i përket rrec nga qeveria. Sa është rrec me fatin pa bon. Jo, jo, është rrec. Fatmirësi i diu me aktin e dorëheqjes nga presidenti dhe vendosjes si kryetari i LDK-s, kohën kur LDK ka qenë prag zgjedhjeve, partijake. Zoti Arsenia, mos shkoj LDK-n zgjedhje të reja me të njëjtin kryetar. Çdo kalendar zgjedhor, ta them drejtën tash, realisht. Çdo kalendar zgjedhor. LDK-ja ka zgjedhjet në fund vitit 2018. Të më thonë, ju shkoni me kryetarin e njëjtë? Ne kemi strukturat e njëjta deri në vitin 2018. Zoti Aziri, do më thonë, ju shkoni me Isa Mustafën si udhëheqës LDK-s? Lëviz kush. Zgjedhjet parakoshme, ne nuk kemi asnjë lloj paragjykimi që mundet me ndodhë të zgjedhë në asnjë mënyrë. Po nëse ndodhin? Po, nëse ndodhen, ne kemë strukturat legjitime, na vazhdojmë me punona, nuk mundujme me ndru kryetarë partijë, sa që të kujtë do me bëzë zhjetën Kosovë. Nëse se apazohet? është definitivisht, është Isa Mustafa si kryetarë LDK-s është kërë ministri vendit. Ne po besojmë për një qeverisje që ka me shtjerë mandatin. Në qërëshorë bon 3 vjetë pas zhjetëve. Nëse demarkacionin nuk kalon. Nëse qytetartë protestojnë, vazhdojnë protestojnë si sot, ku karikat e deputetve janë vendosura në qendër qytetit. Në qytetarën, lërinia LDK-s, po na lini mrenda, qytetarës po na lini medal jashtë këti vendi, fajtor kryesor, nuk është opozita për demarkacion, fajtor kryesor është një pjesë LDK-s dhe një pjesë e Partisë Demokratike. Ju i keni 90 vota. Nëse këta qytetarë të Kosovës kanë vetë mrenda, për shkak të jush, atëherë, që kuptim ka kjo qeverisi? Unë në mirë kuptoj për kjo qeverisi e realisht nuk është bërë vetëm për 2 qashtë në Kosovë, bata. Nuk është bërë ose për 3 qashtë. Êshtë një program ma i gjonë, se sa 2 tema. Kërkush, mere, këtëvim pak mbra pa seriosisht, kërkush demarkimin e kufirit me molin e zi se ka po problem. Deri në moment kur lideri AK-s ka fillu me... Që ka lidhe kërë? Ja, kërë ka fillu me bisedu, po ne,
Votat i keni? I kemi votat si partner të qeverisës në... Zotë Gaziri, po nuk kanë arritë mu unifiku... Së fajtore për këtë pyetje? Ja, opozita ka rolin e vetë. Definitivisht unë nuk e shoh fajtore. Unë e muj me pa fajtore në metodat që ka apliku... Kjo tjetër? Kulturë opozitare, si metodë, si formë, si mënyrë, deri në ato masat që në kanë të papranushme. Dërsa, ata e bojnë punën e vetë dhe për punën e vetë, ata kanë agendën e vetë, nuk kam asë në problemi. Asti ti përmendin të fillim tema që ishë në sëndë kuvend. Shëndetësia. Shëndetësia edhe ushtria. Ministri, jo vetëm sot, po vazhdimisht është në majët kritika me ndaj qeverisë, të Kosovës është pikërisht ministri Imet Ramon. A keni nërmen me reflektu lëtë këja, kër ju kritikojnë edhe partneri i koalicionit, edhe ekspert, edhe pacient, qytetarët ministri, a keni nërmen me reflektu, a da të me ngullë kam që vazhdani njëti ministri dhe në fund mandatët, për shambu. Ose, edhe një pyjtje kam, për Ismet Beqirin, në cilë sot deklarës, a nuk kemi mështetin nërkomtare për krimin e forcave të armatosura të Kosovës. Ka do këpaka ti, për shambull, mështetja për ministrit, mbrojtës të shtetëve bashkurat Amerikës, mbrojtë mështetje. E të përrejtë se për këta shtetë, të na... Ka i meri formatë, të shmet beqiri. Të na është bërë kjo punë, lakimi të emnave të mindrinë, se të në shofë e rolin e qeverisës në kabinet, e shofë, është ju e dini s'paku, ju e dini edhe që është rol kolektiv. Kabineti qeverisës i menagjon politikat e qeverisë. Sa i përket politikat sektoriale, unë e logarisë që Ministri Shëndetësisë është nga ministrat që ka arrit me e shty agendën sektoriale me në këtaj qeverije në Shëndetësisë, sektorin në Shëndetësisë që përfshin deri në ndërtimin e strukturave për implementim sigurimit qëndetësorë në Kosovë. Të tërsen që unë e di kanë dopsi disa struktura dhe kanë kanale që dëshirojnë me kontrolu, me vazhdu me kontrolu shëndetësinë si sektor. Ky ministër ka arrit me ndërprej... Definitivisht, ky problem me shëndetësinë Kosovë është problem i kontrolit sektorit. Dhe definitivisht do të mund ndërprej kjo mënyrë, kjo logikë, kjo kulturë ndaj sektorve të aktumë Kosovë. Sepse me ju e dini, ka fillu sigurime shëndetësorë që sa vite, kjoj ministrë është i vetme që ka mri me pru në praktë implementimit edhe me sigurime shëndetësorë shumica problemeve sektorin e shëndetësit fillojnë mu zhidhë. Nuk zhidhë më në ranë, pro fillojnë mu zhidhë status i mjekut, status i pacientit, status i pagesave, i barnave, largimi i tendencave që tash kush po kontrolon, qka po kontrolon barna dhe sektorë caktumë atje. Jo, pëse vjen për sektorit vetë, se une jam njëre prej sponsorve, po sukur që e kom shtetë Hakit Demollin, edhe një minister tjetër e kom shtetë edhe Imet Ramonin. Ata jenë shku me punu, nuk jenë shku atje me bosejirë, jenë shku me punu, deri sa i arrin me i realizu politikat sektorialet, deri sa të qojnë dhe parë, të para politikat e kom shtetën. Momentin që nuk i qojnë për para, nuk jam prej atënve që blanko e më shtetë sa s'kenë. Se përket deklarata, une jam njëri për atënve që komunikoj edhe me ambasada. Jo, saj përket, une... Për shak se këtë e të parë shumë, ministrë shëndësis, po fizit si me shenë ju vetë. Si zavendës kërë ministrë, në kanë në ngarkum një task force, që agim që e ku më ka bo në atë ku, për me identifiku disa nga problemet e dardanet shumë mirëtin, disa nga problemet kërësore të shëndësis në Kosovë. Edhe raportin që une kam dërzu në 2006-ën, është edhe sot valid mbi gjetjet dhe problemet që shëndetësia në Kosovë i ka. Sa përket FSK-s, definitivisht, kryeministri sot e ka përmend, po dëshira tona, po shkojnë dika tjetër. FSK-ja e ka mbështetjen, e ka mbështetjen e plot, mundërtu si strukturë ushtarake, edhe ato pro forma u promovu si ushtri. Mundru terminologjia, mundru struktura, edhe mos gjëru numri i pjestarve. Sepse doktrina edhe misioni ushtrisë Kosovës ka me qeni subordinu me partneritet e menato. Por është një kusht. FSK-ja mund transformohet në forcat armatosat të Kosovës vetëm për mes ndryshime kushtetusën për kuvendën e Kosovës. A për njështë dy pytje shkërë, se vëllot projës me Besiri që s'kom shtetje? Unë nuk e di, nuk e kam dëgju, sinqerisht nuk e kam dëgju. Unë e di sot dhe kryeministri e ka thonë kuvend, atë që e kom pohonë, edhe në komunikimin me gjitha mekanizma ndërkomta, që përfshin të rëndësishë o moshë Kosova, mund edhe kom shtetjen me ndërtu
forcat armatosuna, por do të me kalu përmes ndryshimeve kushtetuese edhe përmes kuvendit të Kosovës. Zoti Aziri, një pyetje të fundit, se po mdoket fundit batoni, edhe pse me këtë ekspozimin e gjatë për Ministrinë e Shëndetësisë na morë shumë minutazh. Ju zgaroni për Gjilan Ma, po? Unë e kam thënë për përsëritse. Po ajo. Definitivisht jo. Jo. Ndërkohë nuk po na jepni asnjë shenjë se cilat janë ambicet e juaja. A keni ambicie për kryetar të LDK-s dhe nëse e keni, pse po frikoni, nga çka keni ka shumë frikë që nuk po tregoni? Unë edhe herën e kaluar e kam thënë këtë studio për përsëritse një herë. Unë jam unë e shoh kështu LDK-n. LDK-ja aktualisht ka strukturat. Unë jam lojal në strukturat e sajna. Domthonë lojal jo vetëm si nën kryetar, po si njeri i LDK-s. Spaku i identifikuam edhe i angazhuam politikisht këto 27 vite. Herën e kaluar në konkur ka pas më shumë konkurent për kryen e LDK-s, kam thënë që unë i besoj një diçkaje që LDK duhet në periudhën post rrugëviste me ndodhë. Edhe post independente nëse dojmë. Kjo është faza ma e rëndë që LDK-ja po e kalon. Është marrëveshja e madhe politike në mes udhëzve të LDK-s dhe atyre që aspirojnë me udhëz LDK-n duhet me ndodhë. Për marrëveshja e madhe politike jeni duke folur, zotë Jazir. Marrëveshja e madhe politike është që LDK-n e nxjerr nga kjo situatë. Çka është sakt? Që e nxjerr në një rrugë tranzicion 4 vjet, 3 vjet, 5 vjet. Në një gjenerat të re, në një gjenerat tjetër, e cila e merë e udhëzë LDK-n drejt një integrimit plot euroatlantik. Pra ju përkërkoni, kjo i bje që ju përkërkoni marveshje politike me Isa Mustafën dhe me të tjertë për të marë në krye LDK-n? Ja shësana, unë nuk jam njëri që besoj edhe vlerësoj që ka rrug tjetër tjetër politike. Nuk është e puna e lojës demokracisë tash, hajde pëndojmë 400 delegatë LDK-s, kush po merë vota delegatëve ma shumë, kush po influencion këtë nëndek, apo këtë katonë ma shumë, na kemi vendos standardin e votës më shëftë, mirë kemi bo shumë, kohën kur Fatmir Sejdiu ka konkuru kunder në Gjadacit, na ka dalë keqë, sepse është nda LDK-ja, edhe është kaktari kryesor që ne kemi unë primatën e partijës parë, tash edhe dhe vjetë. Po, vështë mos harra. Pra, të konfirmojmë me po. Të konfirmojmë me po dhe ju. Ju po kërkoni marveshje politike për të bërë ndryshimin në LDK. Edhe definitivisht, marveshje... Me gjitha të publiku do të di se ju këtë marveshje e kini bo, po asë njëherë nuk e kini... Publiku. Nuk e kini dhonë të gatshme që do tjetë të tjilë. Po nuk e di dhe ku e ka fundë. Marveshje e kini bo, apo ju ta është përgjigje, zotë Aziri. Në të Aziri për balë Dardanit dhe Astridit. Faleminderit, Luqë. Miru pafshë. Emision mbështetet nga IPCO dhe Hotel Dugagjini.